të rëndësishme kanë qenë raportet me Shoban? Shumë të rëndësishme. Thelbësore. Në të gjitha pikpamjet, në pikpamjet politike, në pikpamjet të stabilitetit të vendit, në pikpamjet të rrezatimit të rajonit, në pikpamjet të ecjes përpara të demokracisë shqiptare, të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, mëntej në NATO, pasaj lidhen padyshim edhe me pavarësinë e Kosovës dhe edhe me atë që ndodhi në Kosovë. Pra, marrëdhëniet Shqipëri-SBA kanë qenë dhe janë të rëndësishme. Kjo është diçka e padiskutueshme, diçka e provuar tashmë në historinë e Shqipërisë, që në momentin e Shqipërisë së pavarur nga Perëndaria Otomane. Po këtu nuk ka kërkush sepse të diskutoj. Kush kanë qenë momentet më të rëndësishme sipas jush në raportet e këtyre 30 viteve? Se nuk kanë qenë kaq të qeta, ka pasur up and down. Mendoj momentet e rëndësishme kanë qenë momentet e vitit 92 të parat. Po. Vitit 92 dhe mbështetja e madhe që dhanë Shtetet Bashkuara të Amerikës direkt me ambasadorin Ryerson, po dhe me Chris Hillin, në zhvillimet demokratike shqiptare. Ishte një moment shumë i rëndësishëm. Ishte një moment krucial ku ne patëm ndjen. Ishte një moment i ndryshimit të gjithë Europës. Padyshim, por Shqipëria ishte e veçuar. Shqipëria mund ngjitet edhe si Kuba diku. Pra, në këtë mënyrë ishte një moment shumë i rëndësishëm që dhanë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe absolutisht jashtë moment tjetër shumë i rëndësishëm që ndodhi në marrëdhënien shqiptare amerikane është vizita e presidentit Bush në Tiranë, ku ai deklaroi pavarësinë e Kosovës, antarësimin e Shqipërisë në NATO, janë dy hapa madhore. Do në kas arritje të madhe që ka pas Shqipëria, është ndërsimin e NATO realisht deri në sot. Pavarësia e Kosovës është një arritje më madhore. Si hapi më i madh ai është. Në NATO. Në NATO është hapi më i madh që kemi bërë ne drejt perëndimit të ndërsimit në NATO. Pavarësia e Kosovës është hapi më i madh që ka bërë kombi shqiptar. Pra, realisht edhe këto deklaruan gjatë vizitës së presidentit Bush në Tiranë, me Berishën. Dhe ishte prandaj është një vizitë që merr një dimension të jashtëzakonshëm në historinë kombëtare, jo vetëm Shqipërisë, por kombëtare të shqiptarëve.